vazhdën e aktiviteteve në librarin Duka Gjini, të shtunën e 5 tetorit, është shënuar promovimi i librave, Qamëria dhe Greqia, Liçenet dhe Perandorit në historinë e Maqedonisë, nga dy autor të huaj. Ky libër paraqet historinë tonë shqiptare, të kaluarat tona, si dhe sistemet politike në atë kohë. Për të folur rreth tyre, të ftuar ishin edhe autorët e librit, James Pettifer, Miranda Witzkers. Në një bashkëpunim me njëri tjetrin, ata sollën për mbledhje studimesh e hulumtimesh të bëra nga vet ata. Autorja Miranda Witzkers flet rreth hulumtimit të bërë e çka i la edhe shumë përshtypje. Atëherë ne filluam të bëjmë këtë hulumtim dhe ky libër është koleksioni punimeve shkencore të zhanrit historik dhe rëfime lufte, të padëgjuara nga të mbjetuar, janë përjetimet që ata kanë kaluar. Përputhshmëri mendimesh mes njëri tjetrit, pati edhe James Pettifer, i cili dha analizën e librit nga perspektiva e tij. Në 10 vitet e fundit kemi parë ndryshime të mëdha në Shqipëri. Mbaj mend atëherë kur veç filluam ta bëjmë këtë hulumtim, pati një interes goxha të limituar. Gjithçka ishte ndryshe nga struktura e parlamentit deri tek vetë ligjet në Tiranë. Nga lufta e fundit nëpërmjet hulumtimeve tona ne arritëm të mësojmë shumë nga historia e shqiptarëve. Gjatë gjithë kësaj kohe vizituam shumë institucione si Instituti në Tetovë. Vese që ta bëjmë këtë hulumtim edhe më të pastur, sepse dim që historia si që thuhet shkruhet njëherë dhe nuk shtrëmbërohet as njëherë, këtë mësova nga jo, këto. Tashmë libraria Duka Gjini është pasruar edhe me këto dy libra hulumtues nga dy autor të huaj, e të gjithë artëdashësit e historisë, tashmë ato mund t'i gjejnë në librarin Duka Gjini.